Janë rrit bashk, po vetoni dhe frashëri nuk folin me zveti që 15 vjetë. Qka ka ndodhë me s'tyne? Ku filloj krisja? Cili për tyme ka gabu? Cili është ma im sheft e cili është ma trim? Edhe, që që i ka raportet familjare, edhe a ja dojnë fëmijit një tjetrit. Që kjo të e ma e radhës? A te pojnë a publike? A të folëm? A te kalzojnë a se qëtitetit? A te kalzojnë a këtë realitetit që shka ndodhë? A te kalzojnë a? A kalzoj që jena, a je i gashën me kalzoj që ka jena me zveti? Vale që që pëtën me kalzoj? A je i gashën me kalzoj që ka jena me zveti? Që ka jena me zveti? Qysh, a jena familjar, a jena djetë miqës? Po që ka rëndësi? Na jena familjar e djetë miqës, na jena të zveq. Po pra, a pi të zak, a pi të artesës, o ma i mënë. Kalzoj që ke ndrum për jemnin, kalzoj që ke ndrum për jemnin. Ska rëndësi, a jesë personali. Fakt, unë jam gash, jam med gash i gurit. Shumë mirë që je. Çka ke ndruar, çka ke bën jam? Ka zë. Ka rëndësi. Ka të shkë bën jam. Ka të shkë bën jam. Po ka. Jo, ka të shkë bën jam. Kurti. Çish? Kurti. Çish? Kurti, kurti. Kurti, kurti, kurti bro. Kurti, kurti, kurti bro. Kurti ke bën. Hey, e ke tratuar mbiamrin tën, shekollor, goshi, goshi, goshi gurit. E ke tratuar ke bën kurti. Pse ke ti mu? O, po ti pa trapas me i. Po ti pa tani me trapas me i. Po ti pa tani me trapas me i. Po ti pa tani me trapas me i. Po pa shazë ti ka çapo thëm. Ka çapo thëm. 29 me kon të rrecë të çën midis ditës me vëmë himin do kur të shë për ty e shë që më bëmu kthill më pak kur të kthilla e shë që ti e kon të mësia. Se se je si ma trapas, se je pjata le perës. Vall më mos fol pa lidhje, mos fol pa lidhje. O ti kokë kokra idiotet nuk çto para. Kur më bëthoi diet? Ti po ta. Kur më bëthoi diet? Kur o më mëna, po po bëjam më të karrit. Baba jëtë ka rritë, kalëzë atë rostin, kalëzë rostin. Baba jëtë për një fartu këtë diqka të të që ta shkelin me Rakovicë, që se pa një fartë mo dhe kishe jë se pa të sëllë në zemër. Kalëzë shëko rosti, kalëzë shëko rosti, kalëzë shëko rosti. O të zëtë një mu së më hynë familja, banë. O majmënë, o dreqë, baba jëtë ka rritë, që akon veshën e ke veshë dhe ti, që akon hongërën e ke hongërën dhe ti. Sa këzën bre, sa këzën e kom hek pej guje mes e kom hongër tam lit, ta kom dhon ty e s'kom tosh me gjuhë. Po jo bre se nuk është ashtu. Po që përse qashtu është? Po jo bre nuk është ashtu. E që shëkon? Po nuk është ashtu, apo dhe në me di që shëkon? Që shëkon? Ka bo dalime. Qërë dalime ka bo bre? Ka bo dalime pa atë kujtojt mërë kur shkejke me ble, me na ble patika dhe me ketë të dës, po i daje, po din? E këne shkejke na dajke, a dy që na dajke? Ty të bleke altarka, mu i bleke do kineska. A vetim, a unë e vrejsh dalimin. A u këtëm fmi, po e vrej dalimin. Ty të bleke Adidas me 3 vija, mu Abidas. Abidas me 4 vija. Do më thonë me një firmë dikon në Ferizajs, di shka në rodinë. Po të sëporran, po që kjo shpifje. Po që kjo shpifje. Po që hongër kompleksa kretë minin. Po kom hongër se ku po të rrenë. Po kom hongër une. Qa ki hongër? Po kom hongër një kalamash ma nuk e. Ma nuk e një kalamash dhe me ke... Po një kalamash, kalamash po e po 2 metra, që që shirë? Po dhe me ke bio. Po jo mëre se nuk e nërë... Po këna dosh për të arru shnetën, që që shirë po sët. A sët, po pës tam i thu se edhe si tjo letin i hojda. Do me shirë që kom dojnë selamet. Kur për këtë salamet, po t'i halot mojnë mest, 40 t'i këpon këtë, mest mojnë. Ma mirë me majtë mest, po me njerës, paret njerësit, paret halalit e vla, paret halalit, jo, jo nuk uzan me qelë sytë. Kosh uzan me qelë sytë? Kosh uzan me qelë sytë? Kosh uzan me qelë sytë? Nuk uzan bërgjlitë, bërgjlitë nuk uzan me armet me talju bërgjën e vla. Po të rëpa qësë kërë?